Vërsa vinë hapësirë informative të orës 10 këtu në Report Televizion, një aksident i rënd, një aksident tragjik është regjistruar mëngjesin e sotëm në autostradën Fier Vlor, kanë humbur jetën 4 persona, anëtarë të së njëjtës familje dhe 3 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur. Me njerë lidhe me kolegun Armand Xheliri që ndodhet në vendin e ngjarjes tashmë edhe prej minutash tërë. Armand, të përshëndes, çfarë ka ndodhur tutem, cila ka qenë dinamika e këtij aksidenti tepër të rëndë? Po, përshëndetje, në fakt sikurse tha dhe ju, është një ngjarje tragjike e cila shënuar rreth orës 8:30 në autostradën Vlor, në autostradën Fier Vlor dhe pikërisht në vendin e quajtur Kripa, ku dy automjete kanë përfunduar në kanal dhe janë shënuar nga ky aksident 4 viktima, 2 të mitur, 2 të rritur, çka mendohet janë të njëjtës njëtës familje. Në fakt, çka mendohet se shkak i këtij aksidenti ka qenë shpejtësia e lartë e automjetit që është mbrapa krave të mi tip Audi A8 me targa AA107ZZ. Po? Mendohet se automjeti me Audi A8 me targa e cilin në të ndodheshin 4 të rinj vinte nga Tirana për të shkuar në drejtim të jugut, dhe pak më poshtë rreth 300 apo 400 metra mbrapa këtij Audi është automjeti tjetër nga të cilat me zimun zorën trupat e pajet të dy të miturve dhe dy të rriturve. Janë dashur 4 autoambulanca, forca të shumta policie, zjarr fikse, por edhe banorë të zonës këtu të cilët kanë dhënë ndihmën e parë. Në fakt kam qenë në momentin e parë dhe ishte një ngjarje tragjike, po, kur dilte trupi i të mitrës, e cila kishte pasur fraktura të shumta. Është dashur të vi forcat e zjarr fikse, të cilën nuk vonu më shumë se çere kore, çka me fresibël për prerjen e automjetit të cilat thuajse duket nga pamje që shkrumbur totalisht kanë ndihmuar nxjerrjen e trupave të tjerë, me gur fresibël kanë ndihmuar nxjerrjen e trupave të tjerë. Mendohet se Audi ka qenë me mbi 150 km në orë. Mendohet, por deri më tani pritet grupi ekspertëve për ta verifikuar që mund ta ketë goditur ose ka qenë një manovër e gabuar e ndoshta një prej automjeteve, por që nuk mund ta përcaktojë se kush. Çka e ka goditur na mbas? Fatkeqësisht automjeti. Por Sharman, dy automjete me targa greke, e cila është ka 300 metra larg. Por që dy automjete janë përfshirë në aksident, pra Audi mendohet që të ketë goditur nga pas automjetin tjetër tip Toyota, nuk ka pasur automjete tjera të përfshira, vetëm këto dy automjete? Jo, janë dy automjete, ka qenë Audi e cila ka goditur automjeti tip Toyota dhe fatkeqësisht automjeti ka përfunduar direkt në kanal, çka është goditur për rreth 30 metra duke ecur në autostradë, duke humbur manovrat, kontrollin e automjetit dhe më pas është përplasur, çka ishte thuajse Armand, shkrumbur thuajse totalisht, ishte dëmtuar totalisht, po kurse më fal pak, kurse po, mbrapa krahut të mi është tip automjeti Audi, është përplasur me një shtyllë të tension. Është përplasur me një shtyllë të tensioni, çka duket edhe nga pamja që shtylla thuajse është kputur në mes. Po, e shoj në mes, në këtë moment ka bërë disa saltro. Në auto janë tre të lënduar nga automjeti tip Audi, kurse 4 viktima, të emrat e të cilëve ende nuk i kam, janë në morgun e qytetit të Vlorës. Pra, një automjet tip Audi, sipas raporteve paraprake apo dhënave të para që ju thoni, mund të ketë bërë një manovër të gabuar ose mund të ketë goditur nga pas automjetin tip Toyota. Audi, raportet paraprake ju thoni që mund të ketë qenë me shpejtësi të madhe 150 km/h, ndërkohë që aty lejohet deri në 110 km/h. Pa automjetin tip Toyota, Armand, mund të ketë qenë ndaluar, ka pasur një ecje normale, sepse dhe shpejtësia që pak a shumë mund të ketë pasur automjeti tip Toyota, sepse në një moment që në autostradë aty lejohet deri në 110 km/h, pak a shumë duhet të ecte afërsisht kësaj shpejtësie, sepse edhe nga shpejtësia e vogël mund shkaktojnë aksidente. Shiko, nga ajo që ka unë pash që nga momenti që ka ndodhur aksidenti ose nga fillimi na piknisja, mendohet se automjeti tip Toyota mund të ketë qenë duke ecur me rreth 90 apo 80 km në orë, ndërkohë që mendohet se Audi mund të ketë qenë mbi 150 km në orë, kjo për shkak të dinamikës së përplasjes dhe spostimit të automjetit tip Toyota, të cilët i kanë bërë, dhe më pas humbja e kontrollit të Audit, i cili nuk ka arritur ta mbledhë dot makinën, por është përplasur me shtyllën dhe më pas ka përfunduar 300 metra apo 400 metra larg vendit ku nisi aksidenti. Automjeti tip Toyota mund të janë dy variante. Nëse automjeti tip Toyota mund të ketë devijuar korsin, pra nga krahu i djathtë në krahun e majtë, dhe Audi mund ta ketë goditur në cepin e saj pasi goditje më të madhe e ka marrë në pjesën ballore, ose shpejtësia e lartë ka bërë që
ka bërë që automjeti tip Audi të godasi Toyota-n dhe më pas të humbasi kontrollin të dy automjetet ku kishte midis tyre viktima, 4 viktima dhe të lënduar. Dhe, Arman, kush ishin personat që udhëtonin automjetin tip Toyota dhe kush ishin ata që udhëtonin automjetin tip Audi? Sa persona kanë ndruar jetë dhe sa kanë mbetur të lënduar nga kjo ngjarje e rëndë? Në fakt, kanë ndërur jetë 4 persona të cilët udhëtonin me automjeti tip Toyota, ndërkohë që në automjeti tip Audi kanë qenë disa të rinj të cilët midis tyre ka 3 të plagosur që po marrin ndihmën mjekësore në ambientet e spitalit. Pra, të gjithë personat që udhëtonin automjetin tip Toyota kanë ndëruar jetë? Po, sikurse më konfirmojnë 4 persona të cilët ndodheshin në automjeti tip Toyota kanë ndëruar jetë, kurse persona të cilët ndodheshin në Audi janë në spital duke marr mjekimin e dur, më konfirmon jashtë rrezikut për jetën, por që kanë psur goxha fraktura në trup edhe të rinj. Të kuptoj, automjeti tip Toyota ne shohim është totalisht i dërmuar, i shkatruar. Në fakt, një ngjarje shumë e rëndë, po ishin pjesëtar të së njëjtës familje përveç faktit që identitetet ende nuk janë mësuar. Nuk di të them nëse ishin të katërt të njëjtës familje apo ishin të njëjtit fis. Tre e di që ishin nga një familje, ndoshta më duhet të konfirmoj një person tjetër, por që janë familjar të njëri tjetrit të katër persona të cilën ndëruan jetë. Ngjarja më tha që ka ndodhur në një zonë që njihet si zona e kriporeve, po afër Vlorës, pra, domethënë gati për pak përfundonte edhe rrugëtimi në autostradë, se është edhe një segment që është bërë së fundmi, edhe në një farë mënyrë të jep komoditet në udhëtim, përveç këtyre rasteve që me shpejtësi të madhe apo në një manovër gabuar kjo mbetet për të vërtetuar. Po, kjo mbetet për të vërtetuar nga grupi ekspertëve. Zona në cilën ka ndodhur ngjarja është pikërisht tek Kriporja, sikur se tha dhe ju, duhen rreth 10 kilometra për të përfunduar autostradën dhe më pas për të futur në qytetin e Vlorës. Por që normalisht jeta e 4 personave shpreh në mes, ndërkohë që edhe të rinjt kanë psur dëmtime të tjera. Gjithsesi do të jetë grupi ekspertëve çka do të konfirmojë atë se si ka ndodhur kronologjia e ngjarjes apo se si ka lindur ky aksident me pasojë 4 persona. Arman, më thot pak më parë që keni qenë qëllimin e fillimit në vend ngjarje. Ne jemi trishtuar shumë nga kjo ngjarje, edhe unë besoj se edhe për ty ka qenë një moment shumë i vështirë. Çfarë mund të na përshkruash në fakt, edhe pse shumë e dhimbshme është ka ndodhur me këtë personë? Në fakt, në momentin e parë në cilin kam qenë në pjesëmarrës në këtë aksident, kanë qenë vetëm 4 persona të parë të cilët po jepnin ndihmën. Ishin të rinjt, disa nga të rinjt të Audit, por edhe familjarë të cilën mbërritën dhe më pas kanë parë që ende asnjë trup apo autoambulanca nuk kishte ardhur. Në momentin e parë që mbërrin autoambulanca, kanë parë që trupi i parë në cilën ka dalë nga automjeti ka qenë një vajzë minorene, nuk ka qenë më shumë se 10 vjeçe, por pas që kishte psur fraktura të shumta dhe më pas është dashur ndihma e policisë, e familjarëve, e të gjithëve për të hapur dyert e makinës tjetër për të nxjerrë trupat e tjerë. Në automjeti në vendin e parë ka qenë një person i cili thuaj se ishte shtypur totalisht dhe duhesh zjarfiksja me gurë flesibël për t'i nxjerrë trupat të tjerë. Ishte e dhimbshme në fa momenti kur vajza 10 vjeçe në cilin kishte psur fraktura për cilën me barel doli thuaj se e gjymtuar në pjesë më të madhe të trupit, çka ishte një skenë tronditëse për ta parë, por gjithsesi ishte fatkesi që dy të mitur kanë ndruar jetë dhe dy të rritur të tjerë kanë ndruar jetë, ndërkohë që edhe të rinjtë që gjendja e tyre shëndetësore normalisht në fillimet e tyre unë i pash që ishin të traumatizuar, edhe të rinjtë të cilët kishin psur aksident dhe ndoshta me vonesë e morën vesh që ky aksident kishte pasoja. Në shkurt, çfarë po ndodh momentalisht në vend ngjarje? Në fakt kanë ardhur policia ka kërkuar ndihmën e një fadromi të zonës këtu për të hequr automjetet ose mbetjet të cilët kanë mbetur. Policia ka vendosur shiriti në rreth 1 kilometra në të cilët është skena e ngjarjes. Ende normalisht janë automjete, ndoshta do të bëhet kontrolli i këtyre automjeteve na brenda ose i automjetit tip Audi, ndoshta do të verifikohet edhe nga grupi ekspertëve shpejtësia me të cilën udhëtonte. Pasi sipas informacioneve të mia, ndoshta nuk jam ekspert, por di që në momenti që automjeti tip përplaset, ndoshta kilometrazhi i atij qëndron fikse në atë shpejtësi të cilën ka qenë. Gjithsesi do të jetë grupi ekspertëve në të cilën do ta verifikojë se sa ka qenë shpejtësia apo si ka ndodhur ky aksident.
Gjerman, unë të falenderoj për këtë komunikim, e gjithë të raportim për ngjarje të rëndë që është regjistruar dhe që një farë mënyre keni qenë edhe ju dëshmitari kësaj ngjarje tragjike. Faleminderit për momentin, të kemi tjera kontakte. Faleminderit. Ishim me kolegun Armand Xhelili, kjo është ngjarja shumë e rëndë, pra e regjistruar në autostradën në Fier Vlor, ku është shuar një familje me 4 anëtarë, që udhëtonin një automjet tip Toyota, mes tyre dy të mitur, por ka edhe 3 personat plagosur që udhëtonin në automjetin tjetër përfshirë në aksident. Ka qenë ngjarje me të vërtet tragjike dhe pamjet e tmerrshme automjeti i shkatruar prej personave që kanë ndëruar jetë.